Komune e Zhilinës ka shënuar 25 vjetorin e themelimit të saj. Me këtë rast në këtë komun, mbajti edhe një manifestim solemn ku ishin prezent kryetari Blerim Sejdiu, këshilltarët dhe disa nga ish-kryetarët. Për këtë përvjetor, kryetari komunës Zhilinës Blerim Sejdiu ka ndarë edhe mirënjohje për disa nga ish-kryetarët të cilët kanë udhëhequr me këtë komun që nga viti 1996 e këndej. Sejdiu në prononcimin e tij nënvizoi se qëllimi është që komuna e Zhilinës të jetë një komun me kushte më të mira infrastrukturore. Sot shënojmë 25 vjetorin e themelimit të komunës Zhilinës, pra kjo ditë edhe sot pra shënon një ditë shumë të rëndësishme dhe historike për komunën tonë, pra saktësisht me këtë ditë komuna e Zhilinës në vitin 1996 është bërë pavarur dhe prej atëherë pra ka nisur zhvillimi lokal i kësaj komune dhe ne sot para të pranishmëve, para këshilltarëve dhe qytetarëve të tjerë pranishëm, edhe njëherë ftuam që të ndërtojmë komunën që gjithë e duam, pra të jetësojmë idealin e një komune dhe një vizioni për një komunë të sigurt dhe afatgjate, pra duke e zhvilluar dhe duke e rindërtuar edhe njëherë. Bashkëpunimi ndërkomunal nuk duhet munguar, atë dhe përmendem edhe më herët, pra me gjeneratave tjera që të gjithë të kontribojnë për komunën e tyre me idejet e tyre dhe në format ndryshme, me qëllim që këtë ideal të jetësojmë dhe të bëjmë realitet njëherë për gjithmonë. Ne, si menaxhment i komunës Zhilinës, kemi edhe shumë punë për të kryer, jemi të vetëdijshëm për atë, por nga ana tjetër kemi edhe projektet e qarta për të ndërtuar një komunë afatgjate dhe për atë në atë drejtim jemi duke punuar, pra që vizioni i zhvillimit të komunës Zhilinës pra tjetë i sigurt edhe në të ardhmen. Para prakish mirënjohje, kryetari komunës Zhilinës Blerim Sejdiu i ka ndarë edhe kryetari televizis Besa, Bilal Kasami.